Në një komunikim të drejtë për drejtë, do të kem tani Edvin Prençën, kryetarin e Shoqatës për Eksport, do të mbahet sot një konferencë me temë kursi i këmbimit dhe falimentimi i prodhuesve eksportues të Made in Albania. Zoti Prençën, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe Ministri Gjeta. Faleminderit për të komunikim të drejtë për drejtë. Tema kursi i këmbimit dhe falimentimi i prodhuesve eksportues të Made in Albania. Pse ka ardhur pikërisht në këtë moment kjo konferencë dhe çfarë dëshironi që ju të përcjellni dhe çfarë po ndodh qoftë me kursin e këmbimit, qoftë me eksportuesit të Made in Albania? Atëherë, deklarata përshtyp që do jetë sot. Kemi një shkëputje, do të fliten sot problematikat prej kohësh që do të janë diskutuar dhe do të diskutohen edhe në Ministrinë e Financave që deri më sot nuk ka pasur edhe rezultatet e nevojshme, por për mëtejnë e kemi zotin Prençën nuk të komunikim të drejt për drejt. Po zotin Prençën, që të dëgjoj? Yes, atër të kimi sot që deklarata përshtypë që do bëhet nga ana e shoqatave eksportuese. Dhe plasim për një sektor që kam dhe 200.000 të punësuar dhe që mban të shtemi të gjithë peshën e ekonomi shqiptare, duke pas parasysh që eksporti është ajo që tregon një forcë ekonomike të një shteti. Patjetër që ka do jetë të kemi një sensibilizim akoma më të madh kërkon, të bëj sensibilizim akoma më të madh në anë të mbështetjes tuaj të mediave për të treguar popullit në përgjithësi dhe qeverisë që tashmë kemi ardhur në pikën zero dhe në një farë mënyrë jemi me shpata në basë muri, pasi duke pasur këtë kosto të themi kaj shumë të latë, dhe këtë ullje e trend në ullje akoma më shumë të mbështetjes të lekut dhe në mbështetjes të euros, pa tjetër që po na nxjerr jashtë çdo koncepti ndjetese, dhe se tillë po kemi një trend që ka filluar tashmë me mbylljen e shumë fabrikave prodhuese, eksportuese. Sa fabrika mund t'jenë mbyllur, me qënë se është këtër në trend tashmë? Atë zakonisht në fillim ka një do të kemi një redukim të punojësve dhe kjo është një gjë që po ndodh dhe me një mesatar në rreth 200 punojës në ditë, kasi vetëm në sektorin manufaktur të veshëve të kusës, po bërë tashmë. Dhe pa tjetër duke filluar me redukimin në rrasë nuk ka një reakim dhe në rrasë agravohet situatove, si që po shikojmë, po agravohet dita ditës, pa tjetër pas redukimit do filloj të ketë dhe mbyllje të do të kemi të fabrikave prodhuese. Por më rëndësishmja dhe më frikshmja është sepse një mbyllje pa tjetër ka të vështirë, është e vështirë ndërsa kësaj fabrike, dhe si e tillë, duke pasur parasysh që shumë nga fabrikat tona janë të dislokuara ose përqendrohen në zonat rurale, ku nuk ka një zhvillim tjetër ekonomik, pa tjetër ju duhet të mendoni edhe në impaktin social që do ketë kjo fakt, pasi do ketë shumë punojës që për fat të keq do dalin jashtë sistemit të punës, dhe kjo jo për fajin e keq menaxhimit nga ana biznesit, por për mos raportim dhe një mos mbështetje të themi nga ana e qeverisë që në radhë në fazën e parë ka një të themi një dëshirë për ta bërë, por gjëja më kryesore është që tashmë ne nuk mund të presim më të tjerët të mendohen, por duhet një reagim dhe një qëndrim koherent dhe real dhe mbështetje reale nga ana e qeverisë. Si e keni përballuar ju si eksportues edhe pikërisht të rënjën e kursit të këmbimit? Pra si ka ndikuar ky fund dhe çfarë prisni që ta arrini? Duke qenë që në krahasim me vendet e rajonit ne jemi nuk krahasohemi dot edhe në këtë aspekt, sepse kjo lloj ndjeshmërie dhe kjo lloj ulje e kursit të këmbimit po ndodh vetëm në Shqipëri. Atëherë në fillimet e trendit të ulje në ulje të kursit të këmbimit patjetër është tentuar të bëhet të themi të shkarkohet si barr në klientët final pra në eksport. Por vjen një moment që tashmë kjo gjë nuk mund të ndodhë më. Po vjen një moment që edhe bizneset, partneret tona tashmë janë të lodhura dhe por orientohen për të kërkuar bizneset të tjera në vendet të tjera që janë akoma më shumë kompetitive se ne. Pra e kanë shfaqur që janë të lodhur nga paqëndrueshmëria ekonomike e jona dhe mënyra se si ne bashkëpunojmë me këto bizneset huaja, apo jo? Absolutisht është shfaqur, por më tepër se sa shfaqur tashmë është reale dhe shumë biznese brende të huaja dhe ose të klientë të huaj që tashmë bëjmë në eksportet, nuk flas vetëm për sektorin manufaktur të veshjeve të kusës, por në të gjithë sektorët, patjetër që ky event po na nxjerr jashtë tregut. Dhe përsërisim si shqiptarët dhe ju, është një event që përket vetëm Shqipërinë, është një event që nuk ka ndodhur asnjëherë dhe për te pse ka ndodhur dhe kush janë faktorët. Ajo që fanë në son në fund të ditës si biznes është ndërhyrje e qeverisë, pasi nuk është faj i bizneseve që ndodhin në këtë drejtim, por në tjetër kohë duhet në një mënyrë të ndihet mbështetja e qeverisë
që është shumë e nevojshme që këto biznese të mbijetojnë dhe është shumë e nevojshme që këto vende pune të ruhen dhe akoma më shumë është shumë e nevojshme që përqindjet e eksporteve dhe të themi forca ekonomike në eksporte që ne kemi filluar tashmë të kishim dita ditës po shuhet dhe po kthehemi në vitet e 90-të ty ku Shqipëria ishte totalisht importues dhe pothuajse as pak eksportues. Dhe kjo do ishte një gjë shumë e rëndë për ekonominë shqiptare. Dhe në fund të ditës, patjetër edhe për popullatën shqiptare, sepse nuk do të ishte, të themi, në një sjellje dhe do ishte peng i çdo malli importuese dhe jo vetëm mallrave që prodhohen në vendin tonë. Çfarë po ndodh me kapacitetin prodhues, zotë ju prendshë? Sa të afta janë tashmë bizneset që të prodhojnë në një soj si disa vite më parë ku ndoshta fuqia punëtore ishte më e gatshme, ndërkohë flasim jemi në kushtet ku flasim për një thellim të ikjes së punonjësve nga vendi. Pa tjetër, kemi vështësia shumë e madhe. Bizneset, mendoj dhe jo vetëm eksportuese, por të gjithë bizneset shqiptare tashmë reagojnë problematikën e mungesës së punojësve. Pra ka rënë shumë prodhimi? Absolutisht, prodhimi ka rënë, por nga ana tjetër dhe bizneset janë munduar të diversifikojnë dhe të automatizojnë të kish për të reduktuar të themi këtë gap, këtë hapësirë në disë mungesës së punojësve dhe prodhimit ditor. Çfarë kanë automatizuar bizneset në këtë kënd vështrim? Atë mund të flas të themi me siguri për sektorin tonë, patjetër sektori manufakturik dhe të kurdës ka investuar në automatizim. Absolutisht është shumë e nevojshme tashmë të bëhet një ndërhyrje e thelluar për të gjithë sektorin që të automatizohet. Dhe flasim edhe për një sektor që tashmë çdo vit të themi ka një surprizë të re, duke filluar nga koha e internetit, duke vazhduar me Covidin, duke vazhduar me luftën e Ukrainës dhe tashmë me kursin e dëmbimit, që nuk arrin dot të ketë likuiditetin e nevojshëm për të bërë investimet në makineri tashmë të amortizuara që sektori ka. Por në ditën e krah, patjetër është një nga investitorët më të mëdhenj sektori manufaktur i veshëve të kufcës, pasi çdo të themi në thojza fitim të mundur që ai mund të ketë e reinveston pikërisht në automatizimin edhe në përmirësimin e kushteve të punojshëm. Nga këto fatkeqësi që ju përmendët Covidin dhe përmendët edhe tërmetin, ndërkohë përfshit në këtë grup momentesh kyç dhe të vështira, qoftë për vendin ton apo edhe për vende të tjera, përfshit edhe rënien e kursit të këmbimit. A ka ndikuar njësoj si të gjitha momentet e tjera kyç edhe kursi i këmbimit në aspektin që ne po diskutojmë së bashku? Nëse do të vazhdoj për një kohë të gjatë, a planifikoni një rënie drastike të prodhimit dhe prishjes së marrëdhënies me personat që ju bashkëpunoni tashmë në aspektin eksportues? Patjetër ka. Mendoj që ka një diferencë të madhe sepse në vendet e mëparshme kanë qenë të marrë me tërmetin e që është shkaqje natyrore që nuk është në dorën asnjëriu. Në periudhën e Covidit dhe pas më pas edhe vitin e çmimeve të themi në luftën në Ukrainë, po ashtu varet të themi ishte një gjë globale. Por kursi i këmbimit është një faktor i vetëm dhe mund ta quajmë ndaç me dashje, ndaç pa dashje, por mund ta quajmë që është një faktor i brendshëm, i joni edhe ose menaxhim i me dëshirë bër ose një keq menaxhim që kemi ardhur në këtë pikë me kursin e këmbimit. Mendoj që ekonomia shqiptare në përgjithësi një destabilitet i tillë i kursit të këmbimit, patjetër ka efektet më shumë negative se sa pozitive. Në rastin e një kra, mendohet dhe supozohet që ka përfitues në ekonominë shqiptare dhe mendoj që ka, por nga anë tjetër ju garantoj që ka humbës të mëdhenj dhe këto humbës fillojnë që nga familjarët, të humbës vazhdojnë siç e thamë edhe me eksportuesit dhe shpresojmë që në rastin nuk do ketë një rishikim ose nuk do ketë një të kemi një amortizim të këtyre kostove ose të kësaj kostove të pa imagjinueshme që po sjell kursi i këmbimit. Patjetër bizneset do fillojnë siç thashë pak më parë të fikin në pjatën prodhuese. Bizneset do fillojnë të largojnë, të reduktojnë punojësit e tyre dhe në rast se nuk do vazhdoj të fillohet akoma më shumë, absolutisht do ketë edhe mbyllje. Dhe deri më sot bizneset po mbijetojnë me atë pak të themi likuiditet që kanë pasur në rezervë, por ju garantoj që shumë biznese janë ndërtuar të marrin edhe këti, jam jo vetëm në humbje, por kanë ndërtuar të marrin edhe këti pikrisht për të mbijetuar, dhe me shpresën që do ketë një dritë jeshile ose një dritë të themi në fund të tunelit, por çdo gjë varet nga banka shqiptare. Sa biznese do të prancë në dinin tuaj, sa biznese mund të jenë mbyllur? Në këtë kushte, në problemin që shfaqur tashmë me kursin e këmbimit.
Atëherë unë ju garantoj që ka të paktën një reduktim të punojësve, si thash pak më parë, në rreth 100-150 punojësve. Punonjës që kanë ikur vet apo punonjës që janë hequr nga puna? Jo, reduktim punojësve që janë hequr nga puna për shkak të rënjes, të themi ose të pamundësisë për të vazhduar proceset e punës. Pra, bizneset fillojnë të reduktojnë ato kosto të panevojshme në thojza, ose të reduktojnë ato klientë që në fund të ditës nuk janë dakordosur me shkrimet që janë të nevojshme për të vazhduar punën. Dhe automatikisht ato linja prodhuese janë mbyllur. Tashmë unë mendoj që shtatori do na gjej me shumë biznese, në rast se nuk ka një reagim, me shumë biznese që do mbyllen për pushimet e gushit dhe nuk do kenë mundësi të rihapen Po. në shtator, por në këtë moment që po flasim bashkërisht, akoma nuk kemi një të dhënë të tillë, por sinjalet janë shumë alarmante, sinjalet janë shumë prekupuese, sepse si thash më parë, është e vështirë, është e lehtë të mbyllësh një biznes, por është e vështirë ta rindezësh kur të kemi nevojën, dhe besoj që nuk është në dëshirën e asë njeriu, a duke të nga qeveria. Absolutisht, është një investim shumë i gjatë, gjithë atyre personave që merren me biznes që të shkojnë deri në atë pikë. Do t'i prendë shumë, falenderoj që ishe me në mua sot në këtë mëngjes. Faleminderit ju dhe ju urojmë ditë të mbarë. Faleminderit. Ndërsa ne do të vazhdojmë në transmetim të drejtë për drejtë, orash në 7:57 minuta, pas pak do të shkojmë në teren me Angelën dhe Vox Popet për të marrë edhe zërin qytetar për temën e ditës.